Rëshqitje dhera është problematik jo vetëm në fshatra, por edhe në qytet, familjet e evakuara dhe urat të shëmbura. Ka sjell kjo përmbytje për qarkun e Lezhës. Na ndihmon për ta pasur më të qartë situatën e minutave të fundit, kryebashkiaku i këtij qarku, zoti Pierin Dreu, i cili na bashkohet në transmetim. Zoti Dreu, faleminderit që gjetët pak minuta për na dedikuar me informacionet që vijnë nga qarku juaj. Faleminderit juaj. U gjendët në vështërsi edhe këtë vit nga përmbytjet në qarkun e Lezhës. Çfarë thot për vimësinë situata orëve të fundit? Çfarë na sillni nga të dhënat që dispononi ju për terrenet tuaja problematike edhe këtë herë? Në fakt unë do flas për bashkinë Lezhë, jo për qarkun e Lezhës. Në bashkinë Lezhë situata ka qenë kritike. Sot është situata e përmirësuar. Rreshje nuk ka pas, është tërheq në disa zona. Që ka përna e shprezë dhe kohë që të marim masat për të rikuperu dëmet. Ka një zonë që është problematike në zonën e Zadrimës, që është zona e fshatrave Gjadër, Zojës dhe Grash, e cila është akoma në nuj, për shkak të tejfryrëve të lumit Gjadër. Gjithsesi, ne po punojmë intensivisht, dhe duke në qëndru pranë banorëve, duke i ndihmuar në gjitha problematikat që ato kanë. Problem gjelën dy shemit, kryesisht në lagjen Varosh në qytet dhe në rrugën e Ungrejt, ku në qështë vërteta është një situatë shumë e rëndë, sepse ka rëshit komplet masivi i malit dhe ka marrë rrugën poshtë. Nuk është qështja vetëm se ka rëshit rruga, ka rëshit komplet masivi i malit poshtë. Dhe po shikojmë bashkë me qeverinë mënyrën se si do ndërhyjet atje. Nërsa në një urë, në zonën e Ungrejt, në fshatin Kalivaq, forcat e gjenies së ushtrisë kanë shkuar, kanë identifikuar problemin dhe do ndërhyjnë me bërë një ure. Duhet të kemi parasysh se me fluksin e madh të rreshjeve që kanë rënë, situata nuk ka agravuar si herë tjera, por shkak të ndërhyrjeve që janë bërë në thellimin e lumit Drin, që vitin që kaloi dhe në bërën e 28 km kanale kulluse në fushën e Zadrimës nga bashkia Lezhë. Dhe kanë qenë të dy faktorë që nuk kanë kalu situata në një katastrofë. Dhe kjo pranohet edhe nga banorët. Ata që thonë që nuk kanë punu, dikur nuk kanë vuni gosht. Në internet ka plot kronika të vit pas viti të situata marramendse, jo vetëm në Zadrim e në Torovic e në gjithë zonën në Zemen, por edhe në mes qytetit, ku në qytetit në të dënuj. Falë disa ndërhyrëve, thëllimit Drin dhe disa ndërhyrëve që ne kemi borë në qytet, qytetin nuk ka morë nga kesen e zakonshme në rastet të tila njash. Nga nga tjetër, ne jemi marë sërëzisht me ato që quhen jetë njerëzore, që është kryesore në të rase. Pra kemi evakuar 27 familje në zona, sa nga të afërmit e vet dhe sa të disa struktura hoteliere të cilat na e vënë dispozicion dhe janë po gati nëse do ketë në një situatë tjetër, por nuk pritet sipas parashikimeve që japin sinoptikanët, nuk pritet ndonjë përkesim i motit në aspektin shiut. Edhe urojmë të lehtësohet, megjithatë po më flisni për dy zona problematike ku ka ndërhyrë edhe ushtria që të ndihmoi pikërisht për ngritjen e një ure provizore, edhe në anën tjetër ku ka pasur rëshqitje masive dherash që natyrisht ka sjell problematika për këtë zonë e besoj do të jetë vështirë edhe për orët në vim. Ekspertiza juaj me cilën besoj konsultoheni, sidomos në sezon kur ky qark jo vetëm rrezikon përmbytjet ne dim tradicionalisht në Shqipëri, a ju kishte paralajmëruar për situata të kësaj natyre që mund të shkonin deri në këtë pikë? Ndoshta t'i bënit një paraprit me ndërhyrje. Ju thash qartësisht, është të lu lumi Drin për shkak të atyre situatave dhe kjo ka qenë, dhe më thonë, ajo që ka shpëtu realisht situatën dhe 28 km kanal që kemi hapë në Zadrim. Ne kemi vju punën vazhdimisht do ditë për të bë, por ka akoma problematik Lezhë, sepse duhet të themi se Lezhë nuk mbarë vetëm rreshe që vinë që binë në Lezhë, por merë dhe gjithë përrejt që vinë nga zona e Vaudes, nga zona e Pukës, nga zona e Ungrejt, pra janë, është një kryot një flukë shumë i madhë përresh, i cili frynë automatikisht tre arterje kryesore, që është lumi Gjadrit, është lumi Drin dhe është kanali i ureve të larta që vjen nga Trashani në Raboshtë. Ne atë ditë kemi ndërhyjë, sepse u qarë gjenatura në dy vend, edhe në
kanalin e urave të larta në Kallmet, ne kemi ndërhy me 500 metër kub zhavore aty për ta bloku dhe arritëm ta blokojmë dhe fushat Luthan më njerë. Kemi arrit të blokojmë dhe qarën e argjinaturës në fshatin Grash, qarën e argjinaturës së lumit Gjadër, i cili u paraqit problematik dhe më njëherë kemi bërë izolimin e situatës. Pra gjithë forcat kanë qenë punë atje. Kjo teoria që nuk na pa kushe si pa njerëj, kjo është... Jo, nëse masat kanë qenë eficiente, kjo teori është e pavlefshme, do më thënë, në qofë se kjo ka qenë maksimizimi i masave që mund bënte një kryetar bashkije për bashkinë vetë dhe problematikat që janë në situatë sezon për mbytjesh, kjo është krejtësisht e mirëseardhur. Më folët për 27 familje të evakuara deri në këtë moment. A keni një evidencë të dëmeve nga bashkia juaj? Në 27, pa, çfarë evidencë? Këto janë familjet evakuara, dëme të tjera ka në toka bujqësore, toka të mbjella në shtëpi? Toka të tjera, por nuk janë në rrezik. Për momentin ne kemi kontaktu me ta, për gjithë familjet që janë të vendosura me problematik ekonomike të regjistruar në bashki, kanë qenë pa komorshime dhe sot kemi quar 30 pa komorshime në atë zonë, do qëmë 100 pa komorshime në zonën e Ungrejt, do vazhdojmë të suportojmë të gjithë problematikin që kemi. Ne, Lezhë me këtë fluks, duhet të thonë, Lezhë me këtë fluks shiu që ka rënë, ka pas përmbytyer më të ulta të historike. Sot Andreu, unë ju falenderoj për këto minuta që i ndatë për Radio CNN sot edhe punë më të lehtë në vim. Faleminderit.